Policia u vjen në ndim disa turistëve të huaj që mbetën të bllokuar në një kanjon të GPS. Report TV ka siguruar edhe pamjet e turistëve që marrin ndihmën e parë nga patrulla e policisë kufitare të Dhërmiut. Mësohet se një prej turistëve ka mbetur i bllokuar pasi ka dëmtuar këmbën. Gjatë këtyre ditëve 10 turistë kanë humbur në zonat malore të vendit. Gjatë këtij sezoni veror në vendin tonë ka ardhur një numër i lartë turistësh të huaj për të vizituar Shqipërinë. Në këto momente do të kemi një lidhje telefonike me kolegun Arman Xhelili për të folur lidhur me situatën se si paraqitet situata e turistëve në këto momente. Arman, të përshëndes. Po, përshëndetje. Në fakt, sikurse e thatë edhe juve, kohët e fundit kanë qenë të shumë turistët e huaj, të cilët zgjedhin në jugun e Shqipërisë dhe kryesisht zonën e Llogaritës për ta eksplorur apo për kalu pushimet e tyre. Të gjithë ata turistë të cilët të paktën pushojnë në hotelet e Llogaritës janë ata të cilët tentojnë të eksplorojnë shtigjet e Llogaritës. Dhe pikërisht ditën e sotme në gjirin e GPS, pra në zonën midis Dhërmiut dhe Himarës, kanë qenë dy turistë të cilët kanë tentuar të eksplorojnë ose më saktë kanë zbritur në gjirin e GPS pasi për të shkuar pikërisht atje duhet të shkosh në këmbë, por që kanë ngelur të bllokuar dhe kanë kërkuar ndihmën e policisë kufitare. Çka ka shkuar policia kufitare e Dhërmiut dhe Himarës për të ardhur në pamjet të cilët ne kemi siguruar, është pikërisht momenti në të cilët tentohet shpëtimi i tyre, ku një prej turistëve ka lëtur këmbën dhe pritet edhe ndihma e parë mjekësore dhe pastaj vijimi operacioni për shpëtimin e tyre. Në këtë moment janë duke dalë pra nga pikërisht nga vendi në cilën kanë qenë të bllokuar dhe janë duke pushuar duke dhënë ndihma në së bashku me policinë kufitare, ku më pas do të bëhet transportimi i tyre në rrugët e GPS dhe më pas do të transportohen në ambientet e spitalit për të marrë ndihmën e nevojshme mjekësore. Si kurse e thate dhe ju, kohët e fundit kanë qenë të shumë të ata turistë të cilët jo vetëm në zonën e Himarës, për e në Llogaritë, ku vetëm në jo më shumë se 10 ditë më parë të turistë francezë të cilët e ndonë të eksplorojnë, humbë pikërisht kontaktet e tyre dhe kanë qenë forcat e zonave të mbrojtra, por edhe të policistë të cilët përgjatë gjithë natës i gjetën dy turistët pas lëshimit të sinjalit sos. Tarman, të falenderoj për të gjitha që përcolle në studion e Report TV. Faleminderit.